Çdo ditë në qytetin e Durrësit dëgjojmë të flitet për incidente apo aksidente të ndryshme të raportuara këto edhe nga drejtoria e policisë. Këtu kanë ndikimin e vet edhe mungesa e semaforëve të cilët në këtë qytet pothuajse nuk funksionojnë fare. Janë shpenzuar miliona lek për blerjen dhe montimin e tyre dhe lënia jashtë funksionit me një qytet me mbingarkesë të madhe në sistemi rrugor, sidomos në pikun turistik, tregon se administrata publike e Durrësit ka mungesë të theksuar përgjegjshmërie. Ky defekt në mos funksionimin e semaforëve vjet re në brëndësi të qytetit, ashtu edhe në zonën e plazhit. Llogaridhënia publike për këtë mungesë asnjëherë nuk ka qenë e pranishme, përveç faktit se nuk kryejnë funksionin e tyre, tashmë në rrugët e qytetit ton këto semaforë mund t'i gjeni edhe të dëmtuar. Televizioni Adrianete ka pasqyruar shpesh këtë problematik të madhe të Durrësit me idenë e zgjidhjes, por situata vazhdon të mbetet e tillë. Qytetarëve nuk u mbetet gjë tjetër veç se të presin lehtësimin e qarkullimit në mënyrë që të vazhdojnë lëvizjet e tyre.